Tani, nuk e shpiksuar, vetëm para tërmetit ashtu mendonin, po të mos bëhet në maj, kur të bëhet, edhe neve akoma nuk e dimë. Nuk është e qartë akoma data. Kjo, po, nuk e shtë fiksuar, vetëm këto të të kenë një humbje, sepse një logari të të japë kryesia, edhe populli të të peshojë këtë gjë, një gjë sa të jenë aktiv, sa të ndimojnë popullin, edhe kjo situata sa të mire të të kalojë, atëre të të kenë fitim. Po të mos e kalojë kjo situata për një muaj, për dy muaj mire, mendoj ki ata ki të të votojnë, mendoj të të jenë një anë tjetër. Do të lëkundem pra pak pozitat e presidentit Erdogan në këto zgjedhje. Pa tjetër. Varsisht menaxhimit të situatës nga tërmeti, apo jo? Nga tërmeti, e shprishur situata, edhe ata ki janë në zonë të tërmetit, ki kanë votuar më përpara, edhe ata tani atë po e mejtojnë, t'i a japim ose mos i a japim, ato të tëra me analizat, vetëm më mire kur të bëhen ato zgjirjet, atërë të dalin në sheshë.